Hajde, quf na ja flakt. Ava ti ki ndrona. Na. Ve ja shifë si atë rrinë ajo. Po s'den kemi, qit ja. Qa do t'bajnë, do t'a zhu? Jo, do bëjmë atë skeqin. Skeqin. Shifë e, si duket. Hajde, kënë së të tonë. Në duket, o përsa ka pele. Jo, shamift, shamift, faksu hutova. Marshalla, marshalla. Shamift. Shdi u t'i përë. Shami ku që jaja? Jo, ndi, ku je? Vdis, po vdis. Sa i mirë, po të kështë të më beqenë shumë. Ej, oj nëz, që më beqenë kështë të vjënë të kërë. Dhe i vetë anë më vjënë të kërë. O, vjënë dim, hajde këto. Rizë të sullu i nëzë. Se ka qurelat. Kaçurelat, quno shumë ti mi do. Qa thot kjo blondina? Me stilin të ndjarë, së mbushët mend. E i sot pas ka një pluk të gota ty. E dhjeta her të them jo, për buste mija, të i ku mendja, për zdoti teshti ato. I furet si rrugës, të dridhët mendja, i ngriti që jos të do. Hajde, hajde, goce qa po tutesh, hajde sone, me zemër të lutem. Hajde, hajde, rëta të undim belin, hajde sone, tjertë ma kanë zonë renin. Hajde, hajde, goce qa po tutesh, hajde sone, me zemër të lutesh. Hajde, hajde, rëta të undim belin, hajde sone, tjertë ma kanë zonë renin. Bukur? E bukur je, e bukur, sa quna ti ke puthun, si unë sa ke mashtrua, në lakan përfundua. E bukur je, e bukur, sa quna ti ke puthun, si unë sa ke mashtrua, në lakan përfundua. Bukuri moj, bukuri, ose qna i vrave zemra ti. Bukuri moj, bukuri, ose qna i vrave zemra ti. Jolla, jolla, por si fata, bukuria me flokte gjata. Jolla, jolla, por si riga, bukuri si raftë pika. E jolla, jolla, por si fata, bukuria me flokte gjata. Njolla, njolla, por si riga, bukuris, kësaj vlorës si raftë pika. Wow, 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 mos e pika më karom. Apo ikim drona? Po më. Ha. A kini gjithë në isen? Po do gjithë, që do bëmë? Do gjej. Vëllë, i në kënë dush me i bo flok të bërdha të. Ju shkojnë paru, këtë dyve. Po.